Ndërsa ndale minimali në zi, ku Dritana Bazovic ka siguruar 23 votat e nevojshme për të krijuar qeverinë e re, që si pas medjave malazeze, do të ketë 4 zëvëndës kryeministra dhe 20 ministra. Dhe sot në orën 11:00, Bazovic do t'i adresohet të publikut pra me një mesaj të caktuar, do të komunikojë kështu përmes këtij mesazhi me publikun dhe do t'jap më shumë informacion me shumë siguri për qeverinë e re. Ndërsa ne, për të marrë më shumë informacion në emision sot në mirëmëngjes, do të flasim pak me Ilmir Alikën, gazetare e drejtore e TV Teuta në Maltëzi. Mirëmëngjes, faleminderit që na bashkojnë në këtë lidhje drejt për drejt. Mirëmëngjesi për të gjithë juve, faleminderit për ftesën. A është zbuluar në një antar i kabinetit i ekipit Abazovic deri tani? Po, deri tani mund të themi që është zbuluar ndoshta një nën kryetar i cili mund të jetë kështu më i sigurt sipas të gjitha gjasave, por për të tjerët ka emra, por akoma nuk mund të themi që janë 100% të saktë. Ndërsa emri do thotë një nën kryetari dhe një ministri resore që do të udhëheqë është kryetari i të thotë Partisë Popullore Socialiste, që është parti serbe dhe do thotë janë që do të jenë pjesë të qeverisë, ata do të kenë 6 ministri dhe 2 nën kryetar, ku njëri nga nën kryetarët do thotë sipas të gjitha gjasave do të jetë lideri i tyre. Për emra tjerë vetëm mund të spekulojmë në këtë kontekst, sepse ka vetëm do thotë fjalë se mund të jetë ky apo ai, por për momentin deri në ora 11:00 apo do të thotë deri te prezantimi i kabinetit qeveritar nuk mund të kemi informacione të sakta se kush mund të jenë 20 ministrat dhe 4 nën kryetarët e ardhshëm. Të paktën nga ajo që kanë publikuar mediat malazeze, flitet se do të jenë 20 ministra në këtë kabinet qeveritar. A ka detaje apo a kanë dalë fjalë se si mund të bëhet shpërndarje e këtyre posteve ministrore, kush do të ketë sa ministri dhe cila do të jenë ministrit që do të menaxhohen nga zotja Bazovic, nga lëvizja e tij? Në këtë do thotë sa i përket shpërndarjes së ministrive nuk është e definuar qartë, por sipas subjekteve politike do thotë që vetë i kanë dhënë disa informacione, thuhet që do në vetë faktin se ministria 20 ministrit do të kenë edhe 4 nën kryetar, që nën kupton se nga 20 ministrit 4 do të shpërndahen edhe tek nën kryetaret, sepse secili nën kryetar do të ketë edhe një ministri resore që do ta udhëheqë. Por do thotë nga partia këtu kemi Partinë Popullore Socialiste, e cila do të ketë 6 ministri dhe 2 nën kryetar. Do thot, ndërsa Partia Social Demokratike, e cila është pro-malezeze, ajo do të ketë dy ministri dhe një nën kryetar, sipas të gjitha gjasave. Kurse tek shqiptarët akoma nuk kemi të qartë se a do të kemi nën kryetarin apo do të kemi dy deri në 3 ministri. Më parë mendoj që do të kemi një nën kryetar dhe 2 ministri, sepse në vetë faktin e gishtave në parlament edhe SDP ka të njëjtin trajtim sikurse edhe shqiptarët, do thotë me 2 deputetë, dhe besoj që nëse bëhet fjalë për 4 nën kryetar, atëherë edhe shqiptarët duhet të marrin një nën kryetar dhe me siguri së paku 2 ministri. Mbetet të shohim akoma se, por jo që do të kemi ndonjë ministri të rëndësishme, a këtë nuk e di akoma se, sepse tek Partia Socialiste Popullore, pro-serbe, ata nga 6 ministri do të jenë, të gjitha janë ministri të rëndësishme, kurse tek Partia Pro-Malezeze apo SDP, si që qojmë neve këtu, njëra do të thotë përsëri janë ministri të rëndësishme, ku njëra përfshin ministrin e mbrojtjes, dhe të gjitha këto do të thotë që janë prioritare, do të menaxhohen nga partitë do të thotë pro-serbe dhe njëra pro-malazeze. Mbetet të shohim se cilat ministri do t'i mbeten lëvizjes qytetare URA së bashku me organizatën jo qeveritare Civis, të cilët do të thotë të jenë pjesë të parlamentit. Mirë po, asgjë akoma nuk është definitive, thotë që ka 43 gishta, por
aludojnë e 29 dhe si pas të gjitha gjasave, akoma nuk e dim se a do të kemi përfundimisht votime në parlament, sepse dhe kur do të mund të priten ato. Sepse tani kemi edhe një reagim të rinë nga klubi i deputeteve, ato kanë janë deklaruar që mund edhe mos të votojnë në qeverinë ardhshme nëse në 4-9 kryetarët e paraqitur të qeverisë nuk do të jetë së paku edhe një femër. Kështu që kërkesat akoma vazhdojnë për ndryshimet e kabinetit qeveritar dhe këtu vërtet mund është shtehet e qartë se kjo qeveri do është shumë e brisht dhe kjo qeveri nuk ka një jetë të gjatë sepse të gjitha këto janë vetëm poste për karrige dhe në asnjë mënyrë nuk ka do thotë nuk formohet për mirëqenie të popullit sepse 4-9 kryetarë të qeverisë kjo nuk ka ndodhur më herët dhe këtu shihet qartë sepse nuk kanë pas kompromis që të formohen po nuk i patën të gjithë karriget e veta të vendosura ashtu si që kanë pasur dëshirë. Sepse kjo është edhe shansi i vetëm për shumë parti të pakicave apo të, si që qojnë, dhe thotë nuk është në pytje të pakicave shqiptare apo të pakicës boshnjake, por në përgjësi dhe thotë të se këtyre, kjo përbërje për herë të parë ju mundësohet disa personave, dhe kjo kalon në individualizëm konkret, sepse disa personave për herë të parë ju paraqitet mundësia që të marrin një rol kaq të rëndësishëm në funksionet shtetërore. Dhe është krejtësisht e qartë se askush këtu nuk do të jetë për të mirën e popullit, por vetëm që të së paku një ditë, dy ditë, tri ditë, apo një muaj të jemi ministra dhe kryetar të qeverisë dhe pastaj të bëhet çfarë të bëhet. Sondazhi kemi pasur të ditë edhe një zbardhje të sondazhit, ku vetë popullata e Malit të Zi nuk beson në këtë qeveri, sepse vetëm 14.3% e popullit e popullatës anketuar kanë shprehur mendimin që mund të funksionoj mirë kjo qeveri, ndërsa 57.3% të anketuarve tregojnë dëshirën se duhet të shkojmë drejt të zgjedhjeve të parakohshme dhe të dalim nga ky gërç në gërç sepse vërtet kjo çfarë po ndodh në Maltezi është skandaloze dhe nuk meriton më asnjë lloj përkrahje nga ana e popullit sepse është një loj e shumë fisht mund të them nga të gjitha strukturat dhe nuk kam se si ta spjegoj më ndryshe. Nga ana tjetër kemi një parlament, kemi parlamentin i cili nuk ka nën kryetar dhe i cili nuk dihet se kur do të thrasë qeverinë. Ne tash pothuajse një muaj gjysmë flasim deri në fund të javës, por kjo fund i javës si duket është shumë vështirë po vjen dhe më nuk mund të flasim për data të sakta. Është zgjatur shumë kjo java. Gjatë një javë shumë gjatë, më shumë se 7 ditë, por si dhe që tjetë është gjatë serioze. Në fillim të këti procesi, kur po bëshin ato deklaratat e para që të binte qeveria apo jo, qeveria e parë, u tha që partia e Gjukanovic nuk do të kërkon të asë një post ministror dhe gjithashtu edhe zotja Abazovic siguroi se nuk do të ketë asë një minister nga partia e Gjukanovic. Qëfar ndryshoj rrugës? Qëfar balanca është ndryshuan që të dy edhe Abazovic edhe Gjukanovic kanë ndryshuar mendje për këtë? Kjo mund të jetë vetëm ndoshta kjo rrugë si duket mund të mendojmë që nuk ishte asnjëherë aq e largët, sepse me njëheru bashkuan dhe kjo të bjen në dyshime se vetë partia Abazovic do thotë nuk mendoj se ishte shumë largë nga Gjukanovic i tërë këtë kohë dhe tërë këto do thotë tërë këto intervista dhe deklarata që i ka bërë të bjen në dyshim se nuk ishin edhe aq të sakta apo të drejt për drejta dhe të thëna në por vetëm sa për populizëm. Sepse me momentin e parë kur është dashur që të formohet qeveria dhe të ketë gishtat për të bërë do të thotë kryeministër, atëherë me njëherë Gjukanovic është i mirë dhe mund të bashkëpunojmë me Gjukanovicin, por jo në qeveri. Kjo do të thotë jo në qeveri, kjo vetëm e forcon Partinë Demokratike të Socialisteve në parlament, sepse të gjitha vendimet do të bien në parlament dhe me do e mos është e vetmja partia e cila do t'ja japë
pohin ose johin të gjitha vendimeve, sepse është përbën shumicën në tërsi dhe totë të deputeteve të cilat dhe të formojnë shumicën aktuale. Dhe çdo vendim do të kaloj për mes filtrave të Partisë Demokratike të Socialisteve të zotri Gjukanovic. Kështu që Gjukanovic në këtë moment është lojtari kyç dhe po veprojnë shumë mirë dhe kjo është një rikthim do thot me do mos sido që ta vlerësojnë kushdo që ta vlerësojnë Dritan Abazovic, po rikthen shumë bukur Gjukanovicin në skenë politike, sepse thanë që me 30 gusht të vitit 2020 e hollën poshtë, mirë po atëherë data e ardhme do të jetë ajo datë në të cilën do të rikthejnë përsëri në skenë tërë atë zhurmë që bën me datën 30 gusht. Shpresojmë që në lidhjen e radhës që të kemi së bashku të jetë më qartë situata dhe të jenë vendosura pikat mbi që të merret vesh se çfarë po ndodh. Dhe të ketë përfunduar ajo java e gjatë e pritjes. Është një muaj interesant këtu në Maltëzi. E vërtet, interesant. Shumë faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt. Është interesant edhe pse nuk është vërtet është zhgënjyese, jo interesante, por hajde të zbus pak sepse tani në mëngjes. Interesante në pikpamjen gazetareske ka qenë kjo javë. Po, absolutisht. Jo, këta muaj ishin të gjithë në vetëm në favorin e gazetarëve sepse kishim të çfarë të shkruajmë dhe të raportojmë, por përndryshe për popull është, si thonë këtu në Ulqin e Vajhalli. Shumë faleminderit zonja Lika. Ishte kënaqësi kjo lidhje drejt për drejt. Faleminderit edhe juve, çdo të mirë.